Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Pas kalimit me sukses të fazës së parë për antarësim në Këshillin e Evropës, kryeministri Albin Kurti shprehet optimist se në maj Kosova do të bëhet antare e këtij mekanizmi evropian. Ndërkohë opozita akuzon qeverin për cënim të raporteve me aleatët dhe thekson se pa mbështetjen e tyre ky proces integrues do të jetë i vështirë. Kosova mori votat e mjaftueshme për ta kaluar hapin e parë drejt antarësimit në Këshillin e Evropës, por në mbledhjen që u mbajt në Paris ishin 4 shtete kundër: Mali, Zi, Bosnia-Hercegovina, Greqia dhe Serbia. Vota kundër e Serbisë përbën shkeljen e radhës të marrëveshjes së Brukselit për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën, me të cilën Serbia obligohet që të mos e pengojë procesin e antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Pavarësisht pengesës që po e paraqet Serbia dhe sa vende skeptike, kryeministri Kurti është shprehur i bindur se në maj Kosova do të bëhet antare me të drejtat e plota në Këshillin e Evropës. Tejet lajmi mirë për Evropën, për kombin shqiptar, për demokracinë që në këtë epokë gjeopolitike e historike Federata Ruse është jashtë e Republika Kosovës po hyn brenda. Pra është një lloj mirënjohje dhe mirëkuptim i madh për qytetarët e vendit ton, të cilët po i bashkangjiten këtij institucioni të respektuar evropian e botror. Rruga e Kosovës deri tek antarësimi i plot në Këshillin e Evropës duhet të kaloj edhe dy fazat e tjera, në Asamblejnë Parlamentare ku duhen 2/3 e votave të antarëve dhe në Komitetin e Ministrave. Antarja e Komisionit për Integrime Evropiane nga PDK Blerë Tadeliu thot se duke e parë fushatën agresive të Serbisë kundër Kosovës, është i nevojshëm thellimi i bashkëpunimit e Kosovës me aleatët. Si pasaj, fatkeqësisht qeveria i ka lënduar raportet me SBA-n dhe dhe pa mbështetjen e tyre do të jetë i vështirë antarësimi. Qeveria e Republikës së Kosovës duhet ta kuptojë që pa një thellim të bashkëpunimit me partnerët tonë, me cilët fatkeqësisht edhe nga deklarata të cilat i kemi pa, kemi një cënim të raporteve si asnjëherë më parë, ne nuk do të mund të arrijmë që t'i kalojmë filtrat e rëndësishëm për të bërë antar në Këshillin e Evropës. Udhëtesit e shtetit përmes një letre që i ka dërguar raportueses Dora Bakojanis, janë zotuar se do t'i zbatojnë të gjitha nenet e marrëveshjes së Brukselit dhe Orit, duke përfshirë edhe asociacionin. Kjo letër, sipas antarit e Komisionit për Integrime Evropiane nga vetëvendosje Agon Batusha, do ta zbusë qëndrimin e vendeve që janë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ndërkohë pret reagim nga faktori ndërkombëtar për shkeljet që po i bën Serbia të marrëveshjes. Ata hapur po e prishin marrëveshjen, hapur po e dëmtojnë procesin e dialogut dhe natyrisht që fajet këtu nuk i ka Kosova, se Kosova po kryen pjesën e vet. Natyrisht ne do të ecim me hapat ton ndrejt synimeve euroatlantike. Edhe pse Kosova është në një fazë delikate për antarësim në organizata ndërkombëtare, pushteti dhe opozita kanë përplasje për marrjen e meritave. Më duhet ta them që progresi i djeshëm, megjithatë është progres i një zhvillimi afatgjatë të Kosovës për të bërë edhe për të kaluar një filtr të parë, të qeveritë me radhë kanë bërë progres jashtëzakonshëm. Opozita duhet të thotë diçka. Opozita asnjëherë nuk ka lavduar ndonjë punë të qeverisë Kurti, vetëm gjen kritika dhe akuza, a thua se këta nuk ishin që 20 vjet në pushtet dhe nuk i realizuan ato për cilat qytetarë kanë pritë. Kalimi i Kosovës në fazën e parë drejt antarësimit në Këshillin e Evropës nuk është pritur mirë nga Serbia. Shefi i të ashtu quajtures zyre për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, tha se antarësimi eventual i Kosovës në Këshillin e Evropës do të ishte një gest armiqësor qarshi Serbisë. Tha se Beogradi nuk do të ndalet se kundështuari Kosovën politikisht dhe në mënyrë procedurale. Partia Demokratike e Kosovës ka propozuar 9 qershorin si datë për zgjedhjet të parakoshme. Kjo parti u shpreh hapur për diskutim me të gjitha subjektet për shpërndarjen e kuvendit. AK-ja vlerëson se shpërndarja e kuvendit është agjende e kryeministrit Kurti dhe akuzon PDK-n për koalicion të fshehtë me lëvizjen vetëvendosje. Pushteti shprehet i gatshëm që bashkë me opozitën të diskutojnë për një datë të zgjedhjeve, por vetëm nëse ka kërkesë për shpërndarjen e kuvendit.
Shpërndarja e kuvendit është forma që partia më e madhe opozitare, PDK-ja, e ka zgjedhur si rrugë më të lehtë për të shkuar në zgjedhje të parakoshme. Kandidati i kësaj partie për kryeministër, Bedri Hamza, tha se janë të hapur për të diskutuar me të gjitha partitë opozitare për shpërndarjen e kuvendit. Ndonë se propozimi i PDK-s si datë për zgjedhje është 9 qërshori, Hamza tha se për datën e zgjedhjeve duhet e ketë dakordim të të gjitha partive, teksa foli edhe për mundësin e koalicioneve parazgjedhore me partit të tjera. Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme për zgjedhje. Ne mendojmë që duhet të dakordohemi për datën e zgjedhjeve dhe mënyrë të dakorduar shkojmë këtë proces. Sigurisht e ne jemi të hapur për me diskutu me gjitha partit politike në Kosovë, dhe në bazë të bisedave do të shohim se si do të rrihet procesi. Ne jemi në garë për mi fitu zgjedhjet. Ne do dalim para elektoratit që ata me na besu dhe mi fitu zgjedhjet. Dhe pas zgjedhjeve, në varësisht për rezultatet, ne do të shikojmë edhe opcionet tjera. Kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj ndërkaq vlerëson se shpërndarja e kuvendit është agjente kryeministrit Kurti, duke akuzuar PDK-n se po ia plotëson kërkesat. Sipas tij, para se të propozohen data, duhet të definohet mënyra për të shkuar në zgjedhje, teksa teksoi se ende nuk e kanë përcaktuar kandidatin për kryeministër. Se kemi përcaktuar ende, po do ta shohim, do t'i njoftojmë me kohë. Po, duhet me u shkarku qeveria mënyra se si shkojmë në zgjedhje ka shumë rëndësi. Pa unë po e dëgjoj zotin Grashniq po propozon data Kurtit. E ne sipas do ta definojmë mënyrën si shkojmë në zgjedhje. Pra, është data pason pas procesit, e cili proces në qënë zhjede ka rëndësi, du të në shkarku qeveria Kurti. Pra, para se të flasim për datë, du të flasim për mënyrën, si shkojmë në zhjede. Ne kemë një emocion për shkarkim qeveris, pra, kështu është rada e punëve, nëse shkojmë drejt në shpërbërjet kuvendit që kërkon 2/3, është kryesisht agenda e Kurtit kjo, që i bjen PDK, po ja plotëson kërkesën Kurtit, ose kanë koalicion me Kurtin për mënyrën si me ecë për para dhe zgjedhjeve. Ndërsa partia në pushtet, Levizia Vetëvendosje, shprehet e gatshme që bashkë me opozitën të diskutojnë për një datë zgjedhjeve, vetëm nëse ka kërkesë për shpërndarjen e kuvendit. Deputeti kësaj partie, Adnan Rustemi, vlerëson se koha më e mirë për zgjedhjet e parakoshme është vera, eventualisht vjeshta. Asnjë kërkesë opozitës nuk ka qenë asnjëherë serioze dhe megjithmendë, por megjithatë në rastin konkret, nëse eventualisht e kanë seriozisht kërkesën për zgjedhje, atëherë jemi të gatshëm për të ulur për të diskutuar një datë të përbashkët, le të themi të përshtatshme për Kosovën dhe për qytetarët e Republikës së Kosovës në kuptimin që të shmangim dimrin eventual për zgjedhje të rregullta. Gjithmonë duke parë opsionet për shkuar në gjatë verës apo le të themi gjatë vjesë që së hershme të këtij viti. Çështja e zgjedhjeve të parakoshme mori vëmendje të shtuar pas ofertës që kryeministri Kurti u bëri partive opozitare, duke i ofruar votat për shpërndarje të kuvendit, kurdo që opozita të jetë e gatshme. Në munges të korumit, ka dështuar themelimi i Komisionit Hetimor për kontratat një burimore. Kjo pasi deputetet e Lëvizjes Vetëvendosje nuk morën pjesë në votim. Gjatë diskutimit, opozita akuzoi pushtetin për numër të madh të kontratave një burimore dhe kërkoi hetim nga prokuroria. Deputetet e pushtetit mohuan akuzat e opozitës. Themelimi i Komisionit Hetimor për kontratat një burimore në qeverin Kurti që u iniciua nga PDK-ja përplasi pushtet e opozit. Kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku tha se mosveprimi i prokurorisë speciale është aprovimi i praktikës së tenderëve një burimor. Do tani prokuroria speciale do të bëj punën e vet. Ne do të bëjmë komisionet e morë, por prokuroria speciale këtë listë ka. Dhe jemi të gatshëm të jemi edhe dëshmitar, edhe dorëzues të secilit tender veç e veç, siç e kemi marrë. Mosveprimi prokurorisë speciale është aprovimi kësaj praktike. Ministri i Infrastrukturës Libur Naliu deklaroi se është vetëm një kontratë një burimore e nënshkruar dhe se hetimi i saj nuk paraqet problem për të. Ju e përmendët 56 kontrata, një burimore, një kontrat një burimore është. 56 janë aneks kontrata për të njëjtën që deputeti, shefi grupit parlamentar të PDK-s, e ngriti çështjen. Ministrit Aliu i reagoi deputetja e LDK-s Hykmete Bajrami duke thënë se për kontratat të negociuara janë zgjedhur kompani që i njeh ministria.
Minister, janë kontrata të negociume, nëse nuk janë një burimore, janë të negociume. I keni thirë 2, ose i keni thirë 3, por nuk e bo shpalje të tenderit, që nën kupton në mesin e qindra ose djetra operatorve i ke zgjedh 2 me negociu. Qysh i ke zgjedh? I ke zgjedh kompanit të cilat ju i njihni, për cilat ju keni punu. Shefi i grupit parlamentar të AAK-s, Besnik Tahiri, tha se qeveria është friksuar për hetimin e kontratave një burimore, cilën e cilësoj si aferën më të madhe korruptive të këti ekzekutivi. Afera e tenderve një burimor është afera më e madhe korruptive e kësoj qeveri e cila do të rezultoj me turpin më të madh të kontraktimit një burimor. Edhe shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri deklaroi se qeveria do duhej të shkonte në shtëpi ditën kur është arrestuar kryeshefi i KRU Gjakova. Një ministre si ministra Rizvan Ulli i arrestuan 3 kryeshefa të ndërmarrëve publike, njëri prej tyre për kontrata një burimore, pra në Agip Krasniqi, pastaj kryeshefi i Belepencit, Faruk Mujku, dhe pastaj e kemi edhe kryeshefin e KRU Gjakovës, që është rasti më eklatant, rasti më i tmerrshëm që na ekstraduohet një zyrtar i shtetit Kosovës në Itali. Adnan Rustemi nga Lëvizja Vetëvendosje tha se nuk ka bazë për hetimin e kontratave sepse opozita po mundohet që nëpërmjet komisioneve hetimore të baltos qeverinë Kurti. E kuptoj që shumë nga ju, deputetë opozitës, edhe mund të jeni ekspertë të tenderve, ndoshta edhe të kontratave një burimore, por duhet të bindini për një gjë. Ka ikur koha juaj, në qeverisjen Kurti nuk ka praktika si në kohërat juaja. Deputetit Rustemi reagoi kolegu i LDK-s Besian Mustafa, si pas të cilit kryeshefi i Kekut është arrestuar për korupcion e tender një burimor. Adnan, edhe vetëvendosje keni arru që kryeshefi që e keni emru ju i Kekut është arrestu për shkak të tenderave një burimor. Së u munduve me thonë që vetëvendosja janë të pakorruptume, të pakorruptushëm, kryeshefi që e keni emru ju, edhe zyrtari lëvizës vetëvendosje, që e keni pas drejtora, koordinator për sektorin energjisë në parti, e keni shu kryeshef në KEK, edhe është arrestu për korrupcion për tendera një burimor. Para lajmërimet e vazhdueshme për sulme të mundshme në veri kanë shkaktuar frikë tek qytetarët shqiptarë që jetojnë në këtë pjesë të vendit. Këto para lajmërime i shohin si serioze edhe njësi të rrethanave, por si pas tyre, institucionet janë të gatshme për çdo sfidë të sigurisë. Në anën tjetër, analisti serb Branislav Krstić para lajmërimet për një përshkallëzim të mundshëm i quan propagandë. Sulmi që ndodhi 6 muaj më parë në këtë vend mund të mos jeti fundit, pasi që institucionet e sigurisë në Kosovë kanë ngritur alarmin se Kosova rrezikon të përballet sërish me tensione të reja nga Serbia. Paralajmërimet për rrezikun nga sulmet e reja kanë gjallur shqetësim tek qytetarët shqiptar që jetojnë në Mitrovicë. Këtë pjesë e breshtave që po kemi, jo për ilaçe, jo për shkojmë se me shku më shëtit tjesë. E breshtën këtë unë hala. Siguri do të me pas dhe herë, pa kjo do ma të mërshuë me pas siguri. Sigur s'ki asën një gësën veri. Pavarësisht situatës së breshtë, njës të rrethanave nga Mitrovica vlerësojnë se institucionet e Kosovës kanë kapacitete të mjaftueshme të sigurisë për të përballë me çfarë do provokimi që mund të vijë nga Serbia. Kur nuk ka pas vigjilencë më të madhe se tash, kur nuk ka kapacitetet plota më shumë se tash, dhe kur nuk ka qenë në koordinim të plot më shumë se tash me NATO-n, dhe fakti se 1000 e sa ushtar të NATO-s janë matan lumit ibër, mund të them se ata mund të tentojnë, por si do të kalojnë, do të hasin direkt në NATO-n dhe në gjitha institucionet tona të sigurisë të përgatitur si kur më parë. Paralajmërimet për sulme të mundshme nga Serbia, analisti politik serb Branislav Krstić ishte me një këndvështrim tjetër. Ai vlerëson se bëhet fjalë për një propagandë me qëllim të friksimit të qytetarëve. Këtë është një drejtim e një propagandë nga pushteti ekzekutive. E kemi paralajmërimet dhe kemi ashtu quajtur lajmet pa fakte. Qofse ekziston ajo, qofse pushteti ekzekutiv beson në ato informata edhe paralajmërime,
pse nuk jemi tu shpall një gjendje paraloftës, pse nuk jemi tu mobilizu qytetarët e shtetit, edhe në fund pse nuk jemi tu marrë do vendimet ekonomike për me përgatit popullsin për një luftë të ardhshme. Situata e sigurisë në Kosovë është vlerësuar si e brisht edhe nga Agjencia Kosovare për Inteligjencë, ndërsa Kosova ende nuk ka një raport përfundimtar për sulmin e 24 shtatorit në banjës të Zveçanit. Kryeministri Albin Kurti ka bërë homazhe te familjet Bugujevci, Duriqi dhe Lugali, më pas ka vazhduar për Izbic për të përkujtuar 127 viktimat evrara nga regjimi i Miloševićit, 6 prej të cilëve ende figurojnë të zhdukur. Së bashku me Rifat Jashari, na nderoi të vrarët në masakrën e Izbicës, me qëras theksoj se plagët e kësaj masakre nuk mund të mbyllën përderisa kriminalet nuk janë në burg. Kurti u shpreh se është pa drejt që për masakrën e Izbicës të jetë arrestuar vetëm një person, kur prokuroria e shtetit e ka mundësin për të përndjekur e sistemi i drejtësis për të gjykuar në munges. A e ka shtyrë prokurorin që të bëjë gjithçka që di e që mundet që kriminalet e luftës të dënohen. Themi në studio me materialet të tjera. Policia e kryeqytetit pritet të bëhet brenda këti viti në bashkëpunim ndërmjet Policisë së Kosovës dhe Komunës së Prishtinës. Drejtori për siguri dhe emergjenca në Prishtinë, Lulzim Fushtica, tha se përgatitjet janë në fazën finale. Si vjet pritet të bëhet policia e kryeqytetit, drejtori kjo e cila do të jetë veçantë për Prishtinën, në mënyrë që të ofrojë siguri për qytetarët në hapësirat publike. Ky projekt është bashkëpunim mes Policisë së Kosovës dhe Komunës së Prishtinës. Drejtori për siguri dhe emergjenca në Komunën e Prishtinës, Lulzim Fushtica, tha se përgatitjet për themelimin e drejtorisë së policisë në kryeqytet janë në fazën përfundimtare. Ne si kryeqytet jemi zotu që do të përkrahim themelimin e kësaj drejtorie për kryeqytet dhe do të ndihmojmë nga aspektet logjistike sa i përket kësaj çështje. Për ne është jashtëzakonisht është imperativ i kohës që sa më shpejt të formohet policia. Jo vetëm për kryeqytetin, por edhe për banorët e kryeqytetit, që të rritet siguria publike dhe të rritet siguria dhe ndjenja e sigurisë në kryeqytet. Marr parasysh edhe rasteve të fundit që kemi pas. Sipas asaj që çka ne e dim, çka na kanë informuar policia e Kosovës, mendoj që shumë shpejt brenda këtij viti do të operacionalizohet policia e kryeqytetit, po prapë kjo jetë përgjegjësia dhe detyra ekskluzivisht e policisë së Kosovës me përkrahjen dhe ndihmën që kryeqyteti do të jap. Duke pasur parasysh rastet e fundit në kryeqytet, eksperti i sigurisë Burim Ramadani konsideron se policia e kryeqytetit është më së e nevojshme. Sipas tij, kjo polici do të ishte një hap tutje drejt parandalimit të krimeve dhe parregullsive në Prishtinë. Kryesisht do të ndihmonte Komunën e Prishtinës në zbatimin e vendimeve brenda juridiksionit vet, qoftë në ndërtimet pa leje, qoftë në trafik, komunikacionin rrugor, qoftë në çështjet që kanë të bëjnë me vendimet e Komunës Prishtinës. Megjithatë, kjo do të ndikonte në lehtësimin e barrës së policisë Kosovës. Të pasigurt nga rrethanat në kryeqytet ndihen qytetarët. Ata thonë se rastet e vrasjeve, plaçkitjeve e të tjera po e cënojnë sigurinë e tyre në rrugët e Prishtinës. Nëse mbulohet sipërfaqja e terrenit e Prishtinës e çdo komune tjetër, aty kur policia aty krimi bjen, aty nuk ka vrasjet e kriminaliteti bjen. Kështu që jem të vënum këtë polici. Mirë është me bëhon, po ato që po bëhon s'ka kushinar. Policia së një shkon kërkujnë brapa. Ata që e kanë atë mendin e kishë, ata bëhon gjithë shka. Shumë të cënume është siguria. Siguria, ma cënume s'ka ku shkon në bërë të vetën e vrajti femnën. S'ka ku me konë ma cënume. Po, nuk ka faj këtu asë policia, kemi edhe na faj, se nuk e lajmërojmë raset, nuk e lajmërojmë problemet, kur të bëhën mojët, atëherë, a, qa u bëhe, atëherë nuk lajmërojmë. Na do të me ko, me lajmërojmë një problemat, voglim do të me lajmërojmë policin. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, ditë më parë foli për njësitë e veçanta që do t'i ketë kjo drejtori, nisur nga ajo e trafikut, njësia e veçantë e reagimit të shpejt, njësia e hetimeve, si dhe e planifikimit.
Banorët e fshatit Bardhi Vogël në Fush Kosovë tash e disa vjet janë pa shërbim ambulantor. Ambulanta që u ndërtua pas lufte është jashtë funksionit, ndërsa zyrtarët e komunës thonë se ambulanta u mbyll për shkak të numrit të vogël të banorëve në Bardh të Vogël. Shërbimit parsor shëndetësor në fshatin Bardhi Vogël në Fush Kosovë po shkakton probleme banorëve. Ata thonë se qendra ambulantore në këtë fshat ka kohë që është mbyllur dhe se për shërbimet më primare obligohen të shkojnë në qytet. Vështërsi jashtëzakonshme, po kosa për arsye të plezëve, fëmijëve, po të tjerëve, cilë nuk ka po, nuk përpara që u konë këto mjeku, u konë pak më mirë, e tash nuk e di si e kanë para po këta. Këtë ambulantë është marru, me njerë mas lukëte, shumë në gjendje të regullë të të mirë konë, jashtëzakonisht mirë konë. Po, që tash, fari, dhe më limi kanë bërë. Në konë balon të është ma mirë, po tash një mazis përko munges mjekve, që me i bërë, kusë kemë në ujë, ditën shkojmë këtu dhe në Slatin, po atje, mësë me kohë të qelë, me kohë mazë ditën shkojmë Fush Kosovë. Për qendrën në mësit familjore, jena në ujnë kina ma shumë. Nga komuna në Fush Kosovë, prudencua zotri Ali Topalli, a i tha se arsyeja pse është mbyllur qendra e miksis familjare në fshatin Bardhi Vogël, është numri vogël i popullsisë. Janë ligjet në fuqi, se duhet jetë numri popullsisë konform, do thotë numri të banorve, duhet jetë edhe mjeku prezent ato bashkë me infermierin. Kështu që ne në fshatin Bardh, do thotë është ajo ambulantë është jashtë funksionit, dhe sigurisht se po shpresojmë në një të ardhme jo të largët, ajo objekt ato, por edhe objekte tjera që janë në atë gjendje, në për vendbanimit të komunës të Fush Kosovës, të renovohen dhe të shëndrohet destinacionit tyne, do thotë të përdoren, të shfrytëzohen për aktivitetet tjera ose për institucionet tjera, për shërbimet e tjera, për qytetarët. Një problem tjetër që paraqet rrezik për banorët, e sidomos fëmijët, është edhe deponimi i barnave të skaduara në këtë objekt, i cili është let i qasshëm në mungesë të dyerëve. Qendra miksis familjare në Fush Kosovë, të gjitha barnat me afat të skaduar i ka sjellë këtu në këtë ambulant i cila është e mbyllur tash sa kohë në fshatin Bardhi Vogël në Fush Kosovë. Qëtu kanë prunë barnat me afat të skaduar. Me afat të skaduar kanë prunë qëtu prej Fush Kosovës. E këtu tani tashve që kanë... Sa këtë e rëzikësh për kjo me që ndru barnat me afat s'ka du këtu për fëmi? Pa që shumë kone, shumë është e rëzikësh me momentalisht në ato mënyra, në atë kohën, kër i bishin që të vorna, o ko shumë rëzikësh me se dyrt që veç përshien që shumë kone. Për çështën e deponimit të barnave të skaduara në këtë objekt i cili është jashtë funksionit, komuna e Fush Kosovës nuk ka dhënë sqarim. Federata e Hendbollit të Kosovës mbajti kuvendin e rregull të punës nën udhëheqjen e presidentit të federatës Eugen Saracini. Zyrtarët e Federatës e Hendbollit paraqitën para delegatëve të pranishëm raportin e punës dhe atë financiar për vitin 2023. Të gjithë delegatët 28 nga 45 ka kuvendi i Federatës së Hendbollit miratuan një zëri si raportin e punës ashtu edhe atë financiar. Më pas, krerët e Federatës e Hendbollit para delegatëve shpalosën edhe planin konkret të veprimeve të kësaj federate për vitin 2024, që përmban edhe organizimin e ngjarjeve të mëdha evropiane, si që janë dy kampionatet evropiane për grup mosha, dhe ky plan u miratua një zëri. Ndjekim deklaratën e presidentit të Federatës e Hendbollit të Kosovës, Eugen Saracinit. Në fillim të kuvendit duhet të thuar që kombëtarja jonë U18 femrave është klasifikuar në botërorin e këtij viti 2024 që do të bëhet në Kinë dhe besoj që është kënaqësi për gjithë. Federata e Hendbollit Kosovës me të drejtë ka qenë ranguar në top sportet e Kosovës më të mira, më të suksesshme, sa i përket aspektit ekipor, dhe kjo na bën një nderë të madhë, dhe kjo është do të një çështje
e cila nëse analizohet atëherë do duhet krenohet me gjithë, nga se gjithë ju, gjitha klubet kanë dhënë më të mirën dhe kanë kontribuar që ky sport i joni të jetë edhe më tutje në top sportet ekipore në Republikën tonë. Tu e përfundojmë këtë edicion lajme, është ndërkaq për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbëjtje.